pejgamberi Allahut, le të din ata që e braktisin namazin, se tek Allahu Azza wa Jall nuk kanë garancion, tek Allahu Azza wa Jall nuk kanë garancion, nuk kanë siguri. Kanë thonë komentatorët e këtij hadithi që të ka transmetuar Imam Ahmedin musnedin e tij, çka do me thonë garancion dhe siguri? S'kan këto garancion se Allahu i furnizon ato këtë dunjo. Nuk kanë siguri ata që Allahu Azza wa Jall i mbron prej dënishër. S'kan garanci se Allahu Azza wa Jall i bëshiron. S'kan garanci që Allahu Azza wa Jall i shpëton ditën e Kiametit. Para të thonë të Ibn Kajmi, ai që e braktis namazin Allahu Azza wa Jall, atë njeri e sprovon dhe ndërshkon me 6 lloje ndërshkime të një para ahiretit. E para prej atin dhe të ndërshëm, si që thonë të Ibn Kajmi, ai që nuk ban namaz, Allahu Azza wa Jall e ngrit bereqetin e jetës e ti, e ngrit begatin nga jeta e ti, jeta e ti shkon prap. Ai nuk ka bereqet në jetën e vet, apo thonë të Ibn Kajmi, as në mallin e vet, e as nuk ka bereqet në vladin e vet. Para ta të parton kanë pas ma shumë bereqet se na, edhe pse kanë morë ma pak se na, nga se Allahu Azza wa Jall i ka qua aty në bereqet se kanë kujdes për hakin e Allahut Azza wa Jall, ndërsa ne kohën e Allahut dhe hakin e Allahut kemi tentu me grabit, ndërsa pejgamberi Allahut thonte se hajdoti më i madh është ai i cili vjedh në namaz. Ban namaz dhe vjedh namaz. Hajdoti më i madh është ai i cili grabit nga namazi, ai që grabit në namaz. Tha ja Rasulullah, si ka mundësi njeriu të grabit në namaz? Tha kur shkon në ruku, tha nuk qetësohet në daki, është hajn, tenton që vetëm ta krije për si e faqe, që ka thonë Allahu Azza wa Jall për këta lloj njerëz, wailul lil musallin. Njeri ato që bojnë namaz, njeri ato që bojnë këtë manirë namaz, alladhina hum an salatim sahun, ato të cilët nuk i kushtojnë kujdes namazit të tyre. Hajnë namaz, hajnë kohën e Allahut, hajnë obligimin e Allahut. Për këtë arsye Ibn Kajmi tha e para aty në ngritë Allahu bereqetin nga jeta e tyre. E dita për aty në Allahu jashuan dritën nga fitira e tyre. E dallon muslimonin namazlin pleçni dhe atë që nash nuk është namazlin. Pa ata Allahu Azza wa Jall jashim dritën që adhuron muslimonit në fitirën e ti. Fitira ati jarësohet, trishtohet ti me taku ditën e mos flas minot. E treta be aty në tha Allahu nuk janë ngritë veprat ati, as një vepër nuk i ngritët që të regjistrohet në regjistër e banorëve të xhennetit. Allahu na fal. Allahu Azza wa Jall na ruaj ta nuk i ngritën ati veprat tek Allahu. Allahu nuk ja ndëgjon ati lutjen, Allahu nuk i përgjigjet ati dhe privohet ki njeri nga lutjet e muslimanëve, nga se pejgamberi Allahu na ka mësuan që ne kur e kërnojmë etahiyatin çojmë salavat mbi pejgamberin Allahu dhe lutemi për të gjithë muslimant e mirë. E nuk është musliman i mirë ai që s'bën Allahu Azza wa Jall namaz. Privohet nga doja muslimanëve dhe tha Ibn Kajmi gjithashtu del prej kësaj dunjaje pa iman. Nuk ja mundson Allahu ta shqipton shahadetin në frimarjet e fundit, ai që obligimin Allahut Azza wa Jall e kalon pas dore. Para Ibn Jauzi thonte me pa vetën e vet duke vdek, jo namazliu. Tha ishte të ret shpirti vet para se të ret të trupi vet, nga vështërsirat që i përjeton jo namazliu, kur ja dorëzon shpirtin Allahut Azza wa Jall. Pa thonte Allahu Azza wa Jall në Kur'an i Kerim, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Ai cili ja kthen shpinën dinit Allahut Azza wa Jall ka jetë me mbrenga, dhe ditën e Kiametit Allahu Azza wa Jall e ringjall atë të verbër. Pra lejo të ndërshëm, ne mos me qenë nga ato të cilët jetojmë jetën me brenga, i ngushtohet gjoksi ti, shkëputen lidhjet me Zotin e vetë,
ki njeri s'ka mundësi të ketë përfundim të mirë, gjë ato qastet e vdekjes nuk ja mundëson Allahu Azza wa Jall që të vdekë të shmarim e besimit të që të shqipton shahadetin, dhe runa Zot ki njeri a që me pa vetën e vetë, jo ki qalot, mirë po ki qanë, ki njeri gjak me pa vetën e ti që ka ndodhë me ta në varë. Ko thot pejgamberi Allahu te ka pa një ëndër dhe ëndrat e pejgamberëve janë hak. Njani pre atinve e pa se një njeri më shonte në kokë njeriu t'ja çonte kokën derisa të runë t'i dishin jashtë. Pastaj pejgamberi Allahu pyet se çfarë po ndodh me këto. Tha, ki ka qenë njeri që se ka pris gjumin me fal namazin e sabahut.